të ftuarën time të rrodhës, me mua këtu afër është Zoja Serbese Bujupaj. Ajo do të na flasë pak më shumë për biznesin e saj i cili është hapur vetëm për femrat. Titulluar dhe thirrët Lady Latte, e do të bashkëbisedojmë me të për ëndrrën e saj, pse ka vendosur ajo të hapë pikërisht një biznes për femra, e kështu me radhë. Zoja Serbese, mirë se erdhe. Faleminderit për ftesën, mirë se jeni. Është kënaqësi t'ju kemi në studio. Përpara se të kalojmë tek ideja e biznesit dhe gjithçka tjetër, do doja t'ju njoha pak më shumë edhe ndoshta pak për jetën tënde. Si ka qenë ndër vite, me çka është marrë Zoja Serbese kështu me radhë? Duke filluar, domethënë para luftës, jam e martuar me një familje shumë të ngritur që më ka përkrahur prej ditës që jam martuar aty në atë familje Bujupaj dhe sot e gëzoj të njëjtën përkrahje për gjithë familjes. Gjatë viteve jeni përkushtuar familjes dhe rritjes së fëmijëve. Dhe sot gëzojnë të keni 5 fëmijë. Po. Po gjithsesi nuk është se ju ka ndalë gjithë kjo nuk guxojmë të themi lodhje, po gjithsesi është një lloj mundi rritja e fëmijëve. Sado që është sakrificë, juve s'ju ka ndalë kjo që të vazhdoni edhe të ndjekni ëndrat e juaja, ndoshta edhe në moshë pak më të vonshme, po themi kështu. Po jo, është normal që tash me diskutu kohën e para luftës, është ka qenë, do më thonë, për jetën që ku bërë shumë e mirë. Po, dhe ishën fëmija shumë dë vogël, edhe kur i kem në luftë, i kisha 5 fëmijë, edhe u shkatru, do më thonë, gjithë gjonë Kosovë. Edhe pas që u këthim për luftës, edhe para luftës jemi marrë me biznes gjithmonë vjehri, indjerë tash, edhe kur u këthim prapa luftës, prapë kemi fillu me biznesin e njëjtë që kemi pas, po ndërkohë kemi ndryshu disa loj bizneseve për shkak situatës dhe kohës që ishte në mbrapa luftës. Me qenë se sot jemi edhe në ditën e çlirimit të Kosovës, kej ndonjë histori, ndonjë rast që do dojnë të ndoja me ne gjatë periudës luftës, ndoshta që ju ka prek, thjesht, që e kujtoni? Nuk mojnë më thonë diçka që e kom pas shumë tragike, për familjen teme këtu ku jetoj, ndoshta po për prind kanë vujtë për me dalë për në malëzi, gjështë mi kanë vra dhe i kanë djekë të dytë, edhe familje dikon ma tafër nuk në kanë damtu, jemi dalë do me thonë me shumë frigë, me shumë të rëthumë, me paramilitarë, me dëvendasë, po prapë se prapë duhet të thamë falënderit Zotit që kemi kalu mirë. Edhe sa dekësojmë lirinë. Së fundmi keni vendosë të hapni edhe një kafeni, po thirë një kështu, e kjo veçanërisht vetëm për femra, vetëm për gra. Ga i rdi idea, të rëgo pak, për të hapur Lady Latte? Do shtë apse ishte koha e pas luftës, dhe në atë kohë nuk ishte që kafeteria shumë. Në lokalin tani ku jam, kemi pas një internet kafe me disa kompjuter, në atë kohë që të ishim, laptop, edhe ka pas shumë njerëz që vishin për më folë me njerëz të vetë, jashtë Kosovës që ishin, dhe më thonë pritëshin në radhë. Edhe më ndoj për një vitë mëse ma shumë, e kemi pas atë biznes. Edhe kur fillun njerëz për mi bë kushtet, mi bë laptop, ose fillun edhe telefonat celular me Viber ose WhatsApp, na fillu me mbyllë, po ndërkohë, hala vazhdoj kësi kafe, edhe une për një moment i thash burit, sa mirë nuk kanë mas luftë ku femnat pak më dalë, më relaksu në situatën që kemi kalu gjatë luftës, kështë janë mirë me hapë një lokal vetëm për femna këtu. Tha mirë gru, po nuk e di, tha është momenti, edhe aty kam bitë, në atë ku. Në atë ku, po tani gjatë viteve? Gjatë viteve, ndoshta kanë kaluë 6-17 vite, që e kom folat fjallë dhe e kom harru. Kanë arë një familje amerikane, burë grumë me 3 djemë, Lavone dhe Vince Ramela, prej Amerikës me një mision me jetu në Istag. Po fati deshti ata jetu në familjen tonë, në shtëpin tonë. Edhe, ndërko, kemi ne gjdo ditë bashkë, më ka thonë që kam dëshirë diçka më bë për Istogun. Në atë moment, mu nuk e di si mirë dhe thash, unë për mendimin temë që thmonë kom pas andër një lokal vetëm për femna, që të ndirën pak marahat, ose kur ka ndër një ditë lindje, ose ndër një hangë, që është vetëm për femna, kisha pas dëshirë me hapë. Edhe ajo të nesër merë, tha Serbese dhe aki, seriosisht, tash mendoj po, tha, a banë që të bojmë këtë lokal në dyja bashkë, tash banë.
edhe aty prej asaj bisede, rastësisht do më thonë, mas sa viteve, e realizumon edhe Lavon Ramilla së bashku. Dhe thëtë nga një fjallë, që pas ka datuar shumë më herët, pas ka rezultuar që të hapët ndoshta kohëve të fundit, po gjithë sëse që në ka përmbushur ajo dëshirë, ajo ëndër. Shumë mirë, jam shumë i lumtur se, dhe më thonë, për para shumë vitëm, mas lufte, unë e kisha idinë mas lufte se nuk ishin lokalit që janë tani, restoranet, hotelit që janë tash, dhe më thonë, ki vende ku dush dhe shkër, po prap se prap, edhe kjo lokali jemi, edhe pëso vetëm për femna, dhe ka një përflitet pëse po bëni vetëm për femna, është diskriminim. Unë me ndoj që nuk është diskriminim, se ka nevoj, ka njëherë, një ditë lindje fmive, ose një ditë lindje një surprizë nanave bajnë aty, o deshti fati, mas jërdan Amerikantë dhe në përkrahja jo, dhe në përkrahja familja, sidomos se, dhe më thonë, pa përkrahja familjes, këtë që e kësha bo këto, por u da kërdu në bashkë, edhe me familjen, edhe me Amerikantë, edhe e hapëm, dhe më thonë, tash me dy korrejtë bo 7 vite, 7 vite që funksionon, Lady Latte. Ka pasë, e përmendë pak më herët që ka pasë edhe paragjykime, apo fjallë, apo komente, që po diskriminoni, ose që po punoni vetëm për femra? Po, e vërtet, ka pasë, në fillim në hapjes, ju ka orë disave pak e qudichme, pse vetëm për femra, po bëni diskriminim, kom thonë ju, nuk është diskriminim, është vetëm një lokal kur dojnë dhe njëherë femrat me shoqe, ose me nana, ose vinë me fare fis, mundi pak më rahat, se nuk është që dhe me thonë, edhe ato femrat që jenë ndalu me më shku një restoran ose një hotel më të madhë. Kom pasë edhe komente pse nuk bënë kështu, por unë me ndojnë kone sëtë me, nuk është mirë më basi komente negative, se na përluftojnë pak për femrën në këtë kohë, edhe duhet me dhonë përkraj edhe femrën, gjdo biznes që hapë që është biznes që nuk është për me fyjtë. Edhe dorën zemër, muhabeti bëhet pak më ndyshe kur është një tavolin veç me femrën? Pa, nuk e dinë, është ta ka dhe të farë shoqë që ka nevoj me foj një bised për punën, për shpina, për fëmina, dhe është ta dhe për vjërrin që po flasin nusët ato, po knaqen ma rahat, si do mos në atë venit të na është rahat, po nuk është të thonën që është... është edhe hapsirë që ndështë edhe mund të kryonë shoqëri të reja, pëse jo? Vitet e para, për mu ajo ka qenë knasia me e madhe. Se ka ndodhë, ka në ardhë diko shprej një fshati tjetër ose prej një veni tjetër, se në Istogu nuk është shumë qytetë e madhe, por njifemi krejtë. Dhe duke e marë parasysh qatë plantë që njifem krejtë dhe mesoj që nuk i ndalojnë gratë ose qikat, vajzat marë në lokal, e kemë bërë këta. Po, mendoj që... Dhe bova ku isha. E the... Pak ma herët për gratë që mblidhen edhe mund të kemë mitësi. Po, më falë. Oshë se kur u takojshin, do shtë takishin edhe pse ishte lufta, edhe mra pa lufte më martu më njerësit në diaspor që jetojnë, edhe kur i taku aty, një ndi shumë tjumë të ra, kanë shkembi numrat e telefonit, kanë bo takime tarshme, do se dikun tjetër. E kanë ndonë a i halë, noj? Bisej. Ka qajt në e halë, po dhe shumë raste e një një mirë, pëse jënë gëzu kërë jënë taku, ndështë ta me shoqët që jënë taku me disa vite. Me sa e sa vite. Tregon drejt, në i mitësi, mësit një, a ka ndodhë në lokal, që ti e din? Që unë e di... Dejtash? Jo. Dejtash jo, a? Dejtash jo. Nuk e di ndështë ato të në tavlina, shoqët me zveti, kur folin e... Ja kanë gjithë dikujt, në shta dikush dikujna, po unë me sa di, jo. Lokali kështu si lokali, a ka ndoj indikacion ose ndoj shenjë që i ndalon hyrën e meshkëve, da ka ndoj ndoj një herë që të futet, ndoj një mashkull në lokal? Po, nuk ka ndoj një shenjë, po disa, dhe më thonë, nuk e ledzojnë që është Lady Latte, ose disa nuk e kuptojnë, ka ndodhë, jënë afru edhe jënë ullë, në ka shumë keqë, po tani pak respekti, kom thonë falë, po mbje keqë, po është vetëm për femë në lokali, edhe ka thonë, ata kanë kërku falje, më falë, në vje keqë, po të përgëzojmë për lokalin që i ki, po ka ndodhë. Po shë ka edhe të atilë, që nuk është se paragjykojnë ose thjeshtë japin komente banale, ku ta dihune, komente paragjykojnë. Po fillimi si fillim, në është ta u konë pak, po tash si mas meje edhe si mas njerëzve që flasin e që vinë, duke që mirë, po funksionan mirë, po shkanë edhe, po njën të lumë tër edhe burrat që e dinë, se na njoj, një soku me një vogël krejt, ku jam gratë, ku po shkojnë, ku po vinë, po bojnë, se disa rastë po kam komente negative që po thojnë, qëfar lokali është, pëse më shku aty gratë, po është lokali normal,
ka kolore, ka ambilsina, ka pjetë ndryshme, ka qaj që përdojrë të ashkone sëqme mas shumëti, mm-hmm. është ambient i ngratë, është ambient i mirë, besoj që nuk është diçka për me fy. Nuk është as për të fy, as për të parazgju, po as edhe për të marrë diçka si gabim, as në fund ditës nuk është është duke u bënë një krem ose ndoj diçka, ndoj fenomen me natyrë të keqe apo negative. Thjesht është lokal i cili pranon gro edhe pse jo. Ashtu me kalu kohë bashku. Ashtu me. E ju pengojnë këto komente që shkruhen po pengojnë, po nështë atë disa njerëz edhe nuk e din ku është lokali ose ku është istogu, janë dë njerëz ma të lartë të rrethit istogu, nështë atë që i bojnë ato komente, mendoj, se të rrethit tonë, dhe ndas tonë, nuk i bojnë ato, se na njohin edhe si familje dhe ma që 7 vite lokali veç okay. E din krejt që shkush qka është atyre. Oh, tani, është shpeshtu po themi numri lokaleve tila, kemi në Gjilan, kemi pa edhe në vendet tjera që janë të vetmet lokalit të tila, të natyrës tila që në një farë mënyre e din femnat dhe gratë ku mund të shkojnë, sa herdo që ka nevoj për një kohë tyre në funditës. Juve jeni që 7 vite, tani në trego pak për vështirësit që i ka has lokali dhe ju vetëm, gjdo biznes i ka ato, po themi, baticat zbaticat e ti. Dhe shta me cikë ta që thëtë, jenë hapë dhe disa lokale të femnave, po e vërtet që jenë hapë dhe disa lokale, vetëm për femna, mm-hmm. po më bje keqë me thonë, por lokali e më është i hapën prej mëngjesit nga ora 9 dhe i në ora 10 tash verës. Edhe funksionan, dhe më thonë, të në ditën, normal si kafeteri, kush do në marë më pi kafe, jera, po, edhe po. Më shku. Në këto lokale tjera i kanë edhe me ushqime, mm-hmm. edhe i kanë me rezervime. Mm-hmm. Janë të hapëna gjitha mrapa viteve që e kom hapune, por i përgëzaj gjitha ato, që e kanë marë mundin edhe guximin edhe po ju funksionan shumë mirë, se disa jam shku i kom vizitu, edhe më ka arë shumë mirë, që kam femna për krase, që ju ka pëlqy ideja jeme. Po ato kanë qenë? Po, po, e Gjilanit edhe e Deçanit kanë qenë të unë, edhe një e pesë. Edhe një e pesë. Po. Shumë. Po, dhe ashtë mirë ka shku. Dhe krahet njëra tjetra në fund të ditës, jetoni dhe veproni në qytetet të tjera, nuk është se i keni konkurente direkte. Po. Shtu që në një farë formë, pse jo të mos ndani eksperiencat e gjithë se cilës, që të përmisohen i sa do pak në gjitha ato që i hasni gjatë ditës. Po, se edhe specieku sa kanë ardhë për me më pytë, nuk kom ditë që shënarve të me pikafe, dhe më kanë pytë se që ka më bo, që ka më ndonë për me hapë këtë njëtin biznesë dhe unë. I kom thonë nëse ki mundësit, i ki kushtet se dënë pak shpenzime, dënë është shumë ide mirë dhe është biznesi mirë, se në gjdo venë, ma mërmenja, vynë ka një lokal kështu, ndo është ta vynë një lokal i vynë, edhe mirë ka shku. Për vështërsit, ndo është ta kuon e pandemis pak, është ka nëjë problemi, edhe, tani, edhe pse u krynë ata mujë që ishin ma në krizë, vazhdoj edhe një kohë gjatë, e kishin prapat frigen, për mu taku më nejtë në grumëll me shoqës të shoqë, po vështërsi tjera diçka nuk kom pas, masi që mirë po jetë s'puna, besoj që ju diçka. Ti vazhdo në tjesh pjesë e lokalit, punon qdo ditë, ju shërben grave, si ku shërben menagjimin e lokalit? One i përgatiti e mbilsirat vetë. Qa? Edhe kujdesna për çdo gjatë që duhet mrena lokalit, mm-hmm. me pas, mësë mungu diçka prej pijeve ose prej diçka shkon aty. Mm-hmm. I kam dy punëtore për momentin, po dhe më thonë punëtore i kam ndru, ndërku e ndru, fillim kër e kemi hap, një vajzë ka punu 5 vite gjysë edhe një 3 vite gjysë, po një ona fati doli jashtë, edhe tjetra u feju edhe tash pritet më martu më shku jashtë, ndërku tani kam ndru punëtore, jam e knashtë me punëtore, tash për momentin në i kam dy punëtore shumë të mira, shumë të zelshme, shumë të vyme. Nëse i pet nevoja që është ndo një fest ose ndo një ditlindje, të jetë marë si kur ishte që keshim pak ma shumë, e kemi qona ju ndimaj, pa prites, e du këtë punë edhe bëj me qef, ju ndimaj. Po, normal, jo, kur janë ato dyja dhe vetë të më thojnë që nuk i nevoj mu që bezi se jemi në ato. Po është vendi jëtë edhe normalisht po, është. Të pakton në mbëlsira që po i shioj kanë që nga durë të zojë servizi, kështu që oh, po, e nga cilë matë madhe. Edhe i kam disa receta që mi ka lanë Lavona, Amerikania, janë të veçanta, janë që nuk i shia në dikon Diku Kosovë, besoj, se
Këtu e pas se kush i ka provuar, kanë folë dhe vetë që i përgaditi, janë pak ma të veçante, janë të mira dhe krejt ju pëlqejnë, bile kam raste kur ka fiesta, ose tani fiesta Bajrami që është afru, në pysin a bënë me porosit për Bajram me marë. Po, ja delë në bënë me porosit? Ja delë. Ja dalë. E përmende 2-3 herë lavonën, apo Amerikanën i cila ka qenë pjesë e familjes juaj disa vite dhe gjithashtu pas ka qenë një farfor me personi që ju pas ka plotësu atë ëndrën që ti veç se e ke pasë ndër vite. Lavona vazhdo në tjetë në Kosovë apo ka ikur në Amerikë? Lavona ka ikë në Amerikë në kohë në pandemisë javën e parë. Me lavonën jam kontakt thuja gjithkohën, po gjithkohën edhe ishë mandarë se pramë kemi folë. Dë vitin 2023, për dy javë, është kanë vizit me fëmitë edhe me burrin. Në kontakt kemi gjithëherë, vinë edhe jemë kanë edhe në Amerikë me bashkëshortin. Edhe kemi kontakt dhe pandërprejme me këta, edhe me një familje që ka jetu para këtu në 5 vite. Kalujem shumë mirë, po lavonë Ramelan me Vincin dhe familjen i falimderoj shumë, për përkrajën që ma ka ndonë edhe ata, përkrajë familjes, se jëmë di marra hatë pak edhe ju do ke interesantë këtë grave kur vishin pëse Amerikanja përponën se në fillim për 3 mujë prej kërriko, deri në 7 orë, kër kemë pave që ka fillu gushva dhe për ka. Interesim. Po, kemi përnu vetë unë ajo. Ajo ka përgatitë në bëlsirat edhe unë edhe jetë nesër me kemi shërbi të nditën bashkë. Dhe kemë kalu shumë mirë dhe sot datë ditë jemi mitë familje ngoshtë. Familje ngoshtë. Si ndjetë ajo tani kur vazhdojnë, po themi, ndoshta ta sho që vazhdojnë tjetë këj biznisi hapër, vazhdojnë të shërbej gratë ndryshme, vazhdojnë tjetë vend hapsirë për gra të kaluen kohën e tyre? Oshtë shumë e lumëtor. Saherë që plasë, ndoshta që tha para ke pasë ndër një herë, ndër një... Ndoshta mas pandemise, disa raste edhe komendu, kjo është, edhe komendu, s'ka një herë të vjenë, edhe i kom thonë lavonë, po mendoj me afru këtë biznes, se nuk jetoj për këti, nuk kam nevoj për këtë biznes, edhe du me lanë, se ndoshta edhe jëm ljodhë. Ka thonë jo, bezi se e du shumë atë lokale, e du shumë istogën, e du shumë familje juve, dhe one, e kam gjysën e zemrës atje të jo. A diskutojmë pak këtë fotën që po e shojmë këtu mrapa, me sa kam informacion është nga viti 2017, apo nga viti kur është hapë lokali? Po, viti i parë kur është hapë 2017. Kush janë personat në foto, apo thjesht janë klientet të cilat? Personat janë klientet, edhe kjo është lavona. Këto e në klientet, kjo në mes, ka punu për një kohë të onë për disa muj, po tani edhe ajo ka ikë për 2 mujë punë, jetë një dikun tjetër, për ndryshë janë klientë. Po, janë gjitha të rejthit i stogu që i një dhe që më njufim. Që vazhdojnë tjenë, ndoshta... Ate kam familjare. Vazhdojnë tjenë klientët e regullta që ndoshta kanë ardhë që nga dita e parë? Po, ajo mas shumë të më gëzanë, se kërëm prej vitit parë që e kam hapë klientët e njejta, vinë, edhe vinë të ndëgjunë janë apre tjetërës, edhe shumica janë tash fëmit ose djemë të nama. Që janë rritë. Këndalë jashtë Kosovë me jetu. Kanë ashtë shumë prej rëthinave të stogut. Edhe kam edhe klientët të reja gjithë dhe ditë e ma shumë. Vjen një andë dhe gjani të tjetërës dhe më thonë, gjithë dhe ditë kam edhe ftyra ndryshme, ma jem shumë lumë të për këtu që i kam të regu dhar prej vitit parë që e kom hapë. Qysh e shetë ardhmen, Zoja Serbeze, e mendojnë që do t'ja trashëgosh dikujt lokalin që te mbajmë gjallë, po themi, këtë traditën, këto vite që të vazhdojnë tjetë këj lokali edhe një mitarme të afërt? Drejtën me tërgu, e du shumë këtë lokali dhone, e du shumë, përshka këtë nuk e di ndoshta dhe tashti që fëmija krejt punojnë me bizneset vetë, a janë krejt angazhumë, po shumë shpesh me ndoj me afru, por jo me mbyllë, po ose mja dhonë dikuj që e menagjën mirë, që e manë mirë dhe që vazhdo njëjtë më funksionu, me dëshirë nuk e kësha afru asë njëherë, po përshka nështat moshës time dhe dëshirave disa që i kam me familjartë dhe ka njëherë më dalë dhe unë jashtë tjetje, po kam gjithmonë pak ma cënu me kohën, se më dhimët nëse më shkon diçka keshë të biznesi dhe për ata. E ke dhonë një copë kohë tjetës të ndë, normalisht që dhimët është cimerit një fëmi. Dhimët që dileve nuk punojmë asë njëherë, edhe me gzime presë thonën kur fillon të puna.
E përmende edhe më herët gjatë rrugës që familjarët kanë qenë ata që të kanë ndihmuar dhe pa familje nuk është se e kisha arrit gjithë këtë biznes dhe jo vetëm atë, gjithë këto vite. Tani fëmijët, si e shohin anën e tyre të kthyer po themi nga ajo gruaja që është kujdesur gjithmonë për ta, tani është kthyer në një grua në biznes. Mirë, fëmijët për fillim, edhe ata thëshë mami lodhësh nuk ka punë ndoshta për ty, po me përkrahjen e burrit edhe të fëmijëve, mandej fillova këtë punë të bë. Tash fëmia janë shumë të lumtur, sepse thonë mami, është mirë të jesh aktive. Po. Na jemi rrit, jemi në punë gjithë, edhe i kam fal Zotit gjithçka është mirë me familje shumë të mira, me fëmijë, me nipa, me sa mjaft. Po mirë, po nihen, nuk më ndërhyjn ose nuk më thonë asnjëherë, mami, me lanë këtë punë, ose je lodhë, ose diçka, mami shumë mirë, mami shumë mirë, kam përkrajnë shumë burit dhe fëmijëve. Janë krenar me ty, pa dëshem. Një mesaj shumë shkurt nga ana juaj e këtë rast për i drejtohemi grave. Kur na më falë. Një mesaj nga ana juaj këtë rast për i drejtohemi grave. Qëka ju kishe thonë grave që përna shojnë? Ju kisha thonë grave, gjithave nëse dihen mirë, në lokalin tim, le të vazhdojnë me ardhë. Le të vazhdojnë edhe treja e tjera që nuk kanë vizitu, është mirë, është një vend i qetë, është një vend i pafjallë, është një vend shumë i bukur. Edhe për gjithë ato që kalojnë ka istogu të Lady Latte, besoj që mund të ndonjë të apini ka. Po. Ishte shumë knasi, zoja se bëndë, pa ndjerë që ishe pjesë e në 410. Mirë shikus dashur, dal nga dalë ishtu, kemi arë deri të fundit, për fund falenderoj ata që kudisën për ni, e kemi platformën Telkos dhe Bermax.